Falëndërimi takon vetëm Allahut, Zotit të botërave, krijuesit përgjithshëm, mëshirëdhënësit, sulmuesit në ditën e gjykimit. Përshëndetje dhe selamë qofshin mbi Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, shokët e tij dhe gjithë pasuesit e rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Të hutbe të kësaj dite madhështore të xhumas, ne do të përmendim format e pranimit të duas, pranimit të lutjes drejtuar madhërisë Allahu xhelle xhelalu ve xhelle shanuhu, duke dashur të t'i rrumbullaksojmë hutbet e një pasnjësh e cilët i një mbajtur lidhur me këtë temë. Thotë të pranohet lutja ashtu si që u lutet. Njeriu në bazë të asaj që ka kërku të ka Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu i pranon lutjen e tij. Pas të asaj që ka kërkuar, Allahu ja pranon lutjen e tij. Ose thot, të largohet ndo një fatkeqësi, e cila kishtë mundësi të bindë e tij. Lutjen të cilën e ke bërë Allahut, Allahu e ka zëvendësuar në diçka tjetër. Nuk të është pranuar lutja në atë kërkesë cilën e ke bërë, por Allahu ta ka larguar një fatkeqësi e cila ish pas mundësi të të bilhe. Pra nuk ka këthyrë Allahun duar të bosh. Lutjen tënde nuk e ka këthyrë të papranuar, por e ka zërëmzuar në diçka tjetër. Ose thot të kompenzohet në ditën e gjykimit dhe shpërblimin e merë me xhennetin e tij. Kjo pak lutje në këtë dunja dhe lutja jote nuk është pranuar. Allahu e ka lënë si kompenzim të asaj lutjes tënde ta fitosh mëshirën, falen e tij dhe xhennetin e tij në botën e shkuar të ahiretit. Pejgamberi alayhi salatu wassalam thotë: çdo kush që lutet, patjetër ti pranohet lutja. Ose jepet thotë në këtë botë, ose i jepet në ahiret, ose Allahu ja fal disa gjunahe. Pra lutja nuk shkon kotë të dëruar dhezë. Ose Allah ta pranë lutjen në këtë botë, ose ta lenë për botën tjetër, ose disa gjunahet e cilët i ke bërë këtë dunja, Allahu t'i pastronë në si kompenzim të lutjes tënde. Shumë nga ne kërkojmë që lutjet tona të pranohen këtë dunja. Se cili kemi dëshirë, kërkeset ja drejtojmë Allahu, o Zot më jep këtë, o Zot më jep atë, o Zot më bëj këtë të mirë, o Zot më bëj atë të mirë, o Zot më faj këtë, o Zot më bëj atë, gjithë shka lutit ja drejtojnë Allah, kemi dëshirë të rapranohen këtë dunja. Por, pa e ditur se afua është e të bishke ajo, ose nuk është e të bishke. Sepse nuk dim ne për të arë, jeni krijesa relative, me menjë të fizuar, dhe nuk dim se qëfar ndodhë pasta. Dërsa Allahu, për mos pranimit të asaj lutje, e din se pse. E din se nuk të është pranuar lutje. Ose si qëta të ka lënë kompenzim për në ahiret. Allahu në ditën e gjykimit do t'i thotë robit të ti. O robi im, e mban mend filan lutjen të cilën të ka pranuar? Krijesa e njeriu për lidhjet po, Zot, e mbaj mend. Pastaj do të pyet, o robim, e mban mend filan lutjen të cilën nuk ta kam pranuar? Thot po, Zot, edhe atë e mbaj mend. Thot Allah, pra të lutjen të cilën nuk ta pranova në dunja, ja e ke kompenzim sot në xhennet. Pra të lutjen që ti u mërzite në atë po se nuk të pranua, ja sot urdhëro dhe merë shpërblimi e asaj mos pranimi të asaj lutje në dunja do të fitohet xhenneti. Atëherë çfar do të thot njeriu? Njeriu do të thot, o Zot, sikur asnjë lutje të mos mi shpranua në dunja. Sikur asnjë lutje të mos më ishte pranuar në dunja. Dhe të gjitha lutjet sot të mi kishe kompenzuar, o Zot, me misive tua të pa funde dhe me gjennetin tëndë. Për të pranuar lutja, vlezër ndëruar, janë disa kushte, janë para parë,
Një apërtyrë do të siguria dhe besimi që Zoti do t'ja pranoj lutja. Të kesh bindje, të kesh besim, të kesh siguri. Ta di se Allahu i përgjigjet robit. Ta di se Allahu i përgjigjet krijesës së tij të quajtur njeri. Të kesh këtë bindje, është një prej kushteve. Mos nxitimi gjatë lutjes. Ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, se cilit për jush do t'i pranohet lutja për derisa nuk nxiton. Edhe shokët i thanë ja Rasulullah, e çfarë është nxitimi? I të kërën e më pa, duke thënë që u luta dhe nuk më pranua lutja dhe pasaj më dhe përëtë. Kërën ka shumë njërë si rëpërën dhe atë i sotit për një din, dhe tre dhe pasaj më dhe përëtë. Allah nuk më pranua lutja dhe kështu e më dhe përëtë lutja, ndërsa Allah më kërkon që të jemi këmbur mes të tërë. Thuhet që Zotit Gjellëshanu i pyeti Gjibrilin alejhi salatu vesselam, o Gjibril, a më lutët mua robi im? Po, Zot, i tha Gjibrili. A më lutet me këmbërgulje? Po, Zot, thot Allahu, o Gjibril, do t'ja banoj pranimin e lutjes, sepse unë dua t'ja ndëgjoj zërin krijesës. Subhanallah, Allahu Akbar, Allahu nuk i pranoj lutjen tonë. E vonon pranimin e lutjes sonë, sepse ka dëshirë që të ndëgjon njëri unë duke i përmendur emrat e bukur të Allah. Ka dëshirë të ndëgjon krijesën e ti duke i gritur duart lartë dhe duke u lutur Allah në çdo moment. Ka dëshirë Allah të ndëgjon zërin e lutësit. Thot tjetra përkushtimi dhe koncentrimi gjatë lutjes. Të jesh i përkushtuar në një kërkesë që një për Allah. Mos thuash diçka tjetër, ndërsa mendjen e ke krejtë një kontje të kratë e jeshë maksimalisht i koncentruar kërë bën lutje. Thot Imam Hanbeli në dhjive me këtër. E dini se si duhet të lutë të presitari? I thanë, jo Imam, në të rrdo se si. Ta si si një njëri i cili ndodhe dhe një det të trazuar, dhe të risa e shetë në zekje me si thot, o Zot, më shpëton, o Zot, më shpëton. Në atë momente pra, ku njëri u e shetë vetën ti në rezik, ka që të mamë, dhe me koncentrimin më të madh atëherë kërkon Zotin, atëherë i bën lutje Zotit, thot ashtu duhet vazhdimisht besimtari ti lutet Zotit të gjithësisë. Abdullah ibn Omeri thoshte, kur përkushtohet zemra, kur lëton siri dhe kur të dridhet trupi, lutja jote pranohet. Pra ti jesh maksimalisht i koncentruar në lutjen tënde. Dhe kushti tjetër thot, të ushqenesh me halal. Për të banuar lutja, njëra prej kushteve është që të fitosh pasuri halal, të fitosh të ardhura halal, të fitosh mal halal, sepse Allahu është i pastër dhe nuk gëtonë se përvesë prej të pastër tëre. Allah e pranon lutjen vetëm nga i besimtari cili ushqehet me pasuri halal. Si pranon Allahu lutjen kur një njeri ushqimin e tij ka ndaluar, ka haram, pijen e tij ka haram, veshjen e tij ka haram, Allahu kësaj lutje nuk i përgjigjet. Pra pri kushteve të pranimit të lutjes, vëllezër të nderuar, është që të fitojmë halal nga ato të ushqim vetëm dhe pasardhësit tanë. Thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ushqehu me halal nëse ton që të pranohet lutja. Dhe shkurtimisht atyre që Zoti ua pranon lutjen, janë disa kategori, thot udhëheci i drejtë, përderisa udhëheci prisi, është i drejtë lutja ti pranohet. Lutja e agjëruesit, e kemi përmendur momentet kur ti bën, prit iftarin dhe bën lutjet e Allahut, lutja jote pranohet. Lutja e atij që i bëhet pa drejtësi, edhe këtë kemi thënë, lutja e tij është e pranuar te Allahu. Lutja e muslimanit për muslimanin tjetër, lutja e Allahut për vullahun tjetër tek Allahu është e pranuar. Lutja e fëmijës për prindërit e tij pas vdekjes, kjo është shumë e rëndësishme. Që të rinj dhe të reja të mësohen të bëjnë dua për prindërit e tyre. Edhe sa i kanë gjallë, por pa ndërprerë lutjen edhe kur ata do të jenë në ambshin në botën e ahiretit. Të bëjnë lutje vazhdimisht sepse Allahu lutjen e fëmijës për prindërit e tyre e pranon. Lutja kundër armiqve të Islamit, lutja kur madhëron Zotin, sidomos kur pendohesh, ke bërë një gabim, me drejtuar Allahut me tobë dhe vendim, në atë momente kur ti drejtohesh me lutje, lutja jote e pranohet.
Люди, ако кефрин, га ти куш. Кефрин, се ти куш мутът тъм той. Ти куш мутът тъй зулом. А те, не тьор се пан люди, да га мабу. Люди, а йоте, па ти шим се. Тъй ку мене. Пошто пе га веди се намавани, о се ме озот, марувай, при ти не шкатуваш, би се дадуваш. Ти е ги дружишам, о дитшка. Pra në njëzicën t'janë zlokjar, të thonë të pëndihë dhe Allah, me siguri të të pranë, lutje. Allah u gjëllëshanë a bëndë të atyre cilët vazhdimisht i drejtojnë lutje të nëri. Në bëndë nga ta që asë një herë mos të ndërpresim lidin me Zotin. Në bëndë për atyre cilët vazhdimisht duar të mbajnë lartë të ngritura dhe me koncentrimin maksimal dhe me sy, me lotë në sy dhe me zemër të thyhe i drejtojnë Allah subhanu ta'ala. Qëtë në i pranoj lutë, Allahu tjeta kërkesat tona si besitar, si njerës, Allahu në i pranoj, Allahu në dhashtë nga besit e tikë.